Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit të dytë me radhë realizuar këtu në Strug, ku Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë tashmë 22 vite me radhë organizon takimin profesional të mjekëve me karakter ndërkombëtar. Se çfarë krejt do të keni mundësi të ndiqni në emisionin e sontëm, do duhet të qëndroni me programin tonë. Kemi dhe do të ju sjedhim intervista të ndryshme nga mjek, ekspert të fushave të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me temat më problematike shëndetësore, por edhe me tema të cilat, domethënë, janë selektuar për të trajtuar në këtë takim, ku të pranishëm janë me qindra mjek nga vende të ndryshme, dhe tema të cilat, domethënë, janë selektuar dhe po trajtohen duke u bazuar në problemet më të shpeshta shëndetësore, por të regjistruar edhe nga vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Për më tepër, qëndroni me ne. Edhe temat nga fusha e kirurgjisë ortopedike nuk u anashkaluan në këtë takim profesional të mjekëve shqiptarë që u mbajt në Strug, tem në vete, dhe mjaft interesante i kishte edhe ortopedi dr. Ilir Shabani. Dr. Ilir, patët një ligjerat me një tem që kishte të bëj me kirurgjin ose me tumoret, por më gjërësisht normal se ju do në asëqaroni. Për shfar teme bëhet fjalë, pse vendosët që të trajtoni këtë tem, ka ndo një arsye të veçanta apo jo, apo ndoshta është problem në vete dhe prandaj edhe para kolegve të juaj, ju e prezentuat këtë tem. Po, si që se këtë dhjo pikës pari, ju falemenderoj juve dhe emisionin e juaj, dhe kohën që keni ndarë dhe çdo kohë që jeni të gatshëm të vini dhe të kontriboni për shëndetin e gjithë popullatës tonë në Maqedoni. E dita sa i përket temës, po, unë kisha një temë, do të thotë tumorat gigantocelulare të eshtrave. Pse e zgjolla këtë temë? E zgjolla këtë temë se janë tumore atraktive që i kapin gjitha, do të thotë i kapin moshën, edhe moshën mashkullore, edhe moshën femrore janë të përhapur në përgjith skeletin e njeriot, për qindja statistikat botërore, po edhe në klinikën tonë universitare është dikun 3-20% të tumoreve janë killoj i tumorit, dhe të thotë tumorat gigantocelulare të eshtrave, mës të përmi paracitën në afërsi, kapin pjesën e eshtës, pjesën epifizo-metafizare, dhe të thotë pjesën ku rritët eshtra, dhe paraqiten ato deformimet në eshtër. Kjo të thot me përqindje, afër 55% përqind paraqiten në afërsi të gjurit, në pjesën e poshme, apo në pjesën mbi gjunin, apo ndër gjunin, paraqiten 10% paraqiten në shputën e dorës, në lakin e dorës, mund paraqiten me përqindje dukon 6% në pjesën proksimale të umerusit të mbi krau, të thot. Me një fjallë, paraqiten janë përfshirë, apo lokalizimi është në për tërë skeletin, do të thot paraqiten edhe në pjesë edhe më të vogla të skeletit. Ka studime që paraqiten edhe në mandibul, në pjesën e ftyrës. Ju jeni mjek, ndoshta edhe nga kontakti dhe takoni shpesh pacient me këto probleme, por ne qytetarët e rendom të radhë herë, doktor, ndëgjojmë për tumoret e kockave. Pa pamja klinike, kjo është e saktë që thoni, shumë pacient nga simptomat që paraqiten në fillim si simptomi i dhimbjes, simptomi të ajturit, edema, mungesa e lëvizjes të asaj nije të ekstremitetit, e shtin pacientin të kërkojnë ndihmë të mjeku, e shtin pacientin të vjen të ortopedi dhe nga investigimet mjekësore, do të thot nga analizat plotësuese, nga radiografia si një metod shumë e rëndësishme që paraqet skeletin, strukturën e skeletit dhe çdo eshtre, mund vim dhe shumë e shumë kompjuteri domografik, do të thotë CT-ja e eshtrave, rezonanca magnetike dhe në fund deri te skeneri, që kanë një rol jashtëzakonisht në diagnostifikimin e këtyre ndryshimeve kockore, meqenëse bëhet fjalë për tumorët, faktikisht për këtë lloj tipi tumorit gigantocelular. Duke thotë po pse gigantocelular? Vetë fjala gigant do të thotë diçka e madhe. E madhe do të thotë se në ato preparatët
patohistologjike, aty vrejnë do të thotë qeliza shumë të mdhaja, me shumë bërthama, me një membran deformume qelizore, do të thotë dhe me një ndarjet qelizave mbrenta me një numër jashtëzakonisht madh që shumohen, ku në disa rastet deri në 3% të këtive tumoreve, si ka dhe në fillim definicioni, do të thotë këto janë zakonisht bëhet fjalë për tumore benigne, mirë po, 3-5% statistikisht mund të malignizojnë. Dhe kjo formë e malignizimit, apo kjo formë, ki stadium në mjekësi, në ortopedi, si bas disa aktorve, një aktorit N. King, klasifikacionin bas N. Kingit, që ka dhonë një kontribut jashtëzakonisht, apo Koperi 1818 i pari ka bënë zbulimin e këtij tipi tumorit. Ne i klasifikojmë si tumore, do të thotë stadiumi 3 apo tumore agresiv. Do të thotë përqindja aktive që malignizojnë është 3-5%. Çfarë shkakton këto lloje tumore të kockave? Nga se ne shpesh kemi dëgjuar për shkaqet e paraqitjes së tumorit ose kancerit mushkëri në organet të tjera, po besoni apo jo, shumë radhë flitet për kancerin e eshtrave. Është kjo edhe, mund të them edhe kancer, ose jo? Mirë, zakonisht njerëz të... Tumore të eshtrave. Tumorët janë smunje, të thotë si çdo smunje tjetër, edhe këto janë smunje, do të thotë që mund t'i kapin gjitha organet. Edhe eshtra është organ, do të thotë se mund t'a kapin edhe eshtra. Shumë eshtra e formojnë skeletin e njeriu. Dhe si që ceka, do të thotë, këto janë gatshme faktorët. Ekzistojnë shumë faktorë, ka supozime, do të thotë se në qofë se të tumorët, në qofë se dhëtë gjindët faktori i priardhës të tumorit, këtë rast, mëse flasmi për tumorët, atëra dhëtë këtë edhe shërim. Po faktorët nuk dhijen, vetë se ka supozime. Supozime, do më thonë, supozot, ajri ndotur, supozot, do më thonë, ushqimi jo adekfat, supozot, faktorët genetik, supozot, predisponimi, do të thotë familjar, edhe shumë faktor tjerë që ndikojnë. Mirë po, cakt nuk ka faktor që na tregon kur është në pitje fjala për tumorët, që na tregon se këto tumore, do të thotë faktorin e paraqitjes është ki apo tjetri. Se në qofë se dihet faktori, mund të kapin, do më thonë, gjitha moshat, prej të vegjërit dërti rriturit, mësë te përmi kitë tipi tumoreve që une sot e kishën edhe temën, që bisedova, mësë shumë të i paracitet prej moshës 20 veqare dhe në moshën 50 veqare. Do me thonë, mësë shumë të i paracitet të mosha ma aktive e njerëzve. A do të thëtë se kemi ngo një simptom si dhimbja për shemë, që na detyron, vizitojmë... Simptomi i parë do të thotë të pacientët është dhimbja. Dhimbja normal, dhimbja... Jemi lodhur apo ku e di edhe mos. Natë pjesë e ekstremitetit, do me thonë dhimbja e cila do tjetë më vonë paraqitja e edemës të ajturit, natë vend të skeletit, temperatura natë vend të skeletit, pengesa e funksionit të ekstremitetit qofë që ka kap, do me thonë varsisë që dhe në pjesë të ekstremitetit e ka kap, qofë dorë, qofë që dhe në eshtër, me një fjallë ka kap, që regullot funksioni aso eshtre, dhe këto janë gjithë të thotë simptomat që eshtim pacientin të kërkoj ndim në mjek. A do të thotë kjo se vetëm me aspekt kirurgjikal trajtohet, këtu ju lutëm në asqaroni, a mundemi dhe me thane edhe në mënyra tjera, osa tjeshtë me mjek të fushave dryshme, apo definitivisht kirurg është daj që i trajtonë? Tumorat e kockave, me qëse kockët janë në brendësi, do më thonë janë në bulume me inde të butame, muskuj e inde e në gjakut e shumë struktura tjera, që formojnë trupin e njeriut, dërsa kocka si kockë, gjdo kockë është në brendësi. Trajtimi i tumorat, do më thonë, zakonisht, i këti tipi tumori që une sot bisedova, që kishna temën këto, që prezentova para kolegve, është trajtimi vetëm kirurgjikal.
ç'është me rëndësi këtu? Me rëndësi është timingu, koha e diagnostifikimit. Do të thotë sa më herët të diagnostifikon dhe po ashtu edhe shumë më herët duhet fillohet me trajtim. Do të thotë duhet të operohen ato pacienta që prognoza të jetë më e saktë. Nga diagnostifikimi siç më herët se e ceka, na vim deri te diagnoza. Cilat janë metodat diagnostifikuese? Rentgenografia që tregon strukturën e kockës. Nga pamja e radiologjisë, domethënë rentgenografisë, aty shihmi se bëhet fjalë për një osteolist, për një hangje mbrenja pjesës të kockës, se kocka ka korteksin, bështjellësin, do thot korteksin, edhe pjesën e butë, pjesën sungjereste. Do thot vjen deri te destruksioni pjesës mbrenshme të kockës, se diçka pH pengrin. Edhe ajo supozon, ajo na çon neve të bëjmë edhe metoda plotësuese, edhe të vimë te diagnoza e saktë. Ku të vimë te diagnoza e saktë, atëherë i trajtohet domethënë trajtimi kirurgjikal, do thot me një fjalë operativ, hapot, domethënë vim arrismi deri te eshtra, deri te kocka, ta jo pjesë që është e kapme, me largimin e indeve të buta të muskujve, pa dëmtim të elementeve që janë nevojshme, krejësore, do të thot pa dëmtim të arterjeve krejësore, pa dëmtim të nerve, kuptot, duke i njoft anatomin e trupit njeri, dhe në kun mrim në pjesën e kapme nga tumorin, ati do të thot vim dhe bot hapja e eshtrës në form të dritarës, dhe fillojnë metodat, procedurat si këtu i ceka edhe në punimin shkencor, në përmes kiretajës. Gjitha event dhe të kireto, dhe të grijet me disa instrumente në form të lugës që i kena, dhe ta gri me eshtrën. Dhe të grijet, ajo është trajtimi numër një, kiretajëa dhe trepanimi, dhe ajo zbrasir që kryot, ajo hapsir mbrenda që kryot e zbrazat nga ajo ngrirja, nga i material që kemi largu tumorin, praktikisht, nga eshtë më fali, nga eshtra e mbrenshme, pjesa e mbrenshme eshtës, ajo mbushet me, mund mbushet me eshtër tjetër, duke morë nga pacienti, nga i njëti pacient, duke morë eshtër prej poshtë, ta shven shpreje të thotë transplantimi, autotransplant i bojnë, morë me eshtër, zakonisht mirët fibula, që është një eshtër që për loj tila në shërben, mirët fibula dhe transportot, do të thot, transplant në pjesën e sipërme, qoftë humerusit, qoftë nën kraut radiusit, apo tash termat latin, apo ulnës, dhe vendosët ati, pas një kohë edhe, pas 6 mujve, apo 9 mujve, në qoftë se bojmë rentgenografi, do të thot, ati do shifët inkorporimi i eshtës dhe nuk do të vret mose ka pas, do të thot, dinjë ndryshim eshtra mbrena. Edhe na vjen nga patohistologjia, nga patologjia, na vjen diagnostifikimi, do të thot se po, bëhet fjalë për tumor, mirë po tumori ka qenë benign. E që ka me rastet kur tumori është malign? Në rastet kur tumori është malign, do më thonë, 2%, mas shumë të 2%, derin 4%, kitë tipi tumoreve mundet të malignizojnë. Ose bas stadiumit apo pas ndarjes një autorit, Kampanaçi, do të thotë bëhet fjalë për tumore, atëre kalon në prej for tumorit benign, kalon në formë maligne. Kjo zakonisht ndodh kur edhe shumë faktor që ndikojnë, tumori i tillë, domethënë gigantocelular, mund të malignizojë. Atëre vinë metoda të tjera, më radikale, domethënë se shumica e rasteve dhe nga prezentimi i rasteve që kisha në punimin, vjen deri te amputimi. I gjimtirës, po, amputimi, dorës, amputimi, dhe vinë metoda qira hemoterapia, radioterapia, në qofë se nuk ka, do të thot, metastaza në organet tjera, prognoza e jetës, e jetesës dhe tjetë 5 vjetë, maksimum dhe 7 vjetë. Në qofë se ka metastaza në mushkni dhe organet vitale tjera, prognoza është për fatë keqë. 3 muaj dhe 6 muaj, shumë, varësisht. Duke dashur të arumbullaksojmë këtë
intervistë të shkurtur kësaj herave. Do doja t'i dëgjojmë edhe këshillat e juaja në aspekt të parandalimit ose të ndryshe çfarë do të kishit dashur të ndani me shikuesit e programit tonë në aspekt të kësaj teme, domethënë për cilën akoma do këngulli dhe do të them se nuk flitet shumë për këtë, vetëm ata që e kanë përjetuar ose që e kanë një problem të tillë mund të përmendin ose janë të njoftuar me këtë problematikë. Lutjet deri te popullata, lutjet deri te prindrit, lutjet deri te familjarët, lutjet deri te të rriturit. Çdo dhimbje të paraqitet në mjek. Çdo ndryshim që vrej në trupin e tyre me simptomet, siç i përmenda, me dhimbje, me të ajtur edhe shumë simptomet, tjera të lajmërohen në mjek dhe të fillojnë, do të thotë, me analizat ndoshta dhe më të thella deri se sa të qartësohet. Se çdo paraqitje në mjek e hershme, prognoza është shumë më e mirë. Çdo paraqitje me vonesë, prognozat janë fatale dhe mbarojnë me letalitet. Doktor Ilir, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, do që të edhe disa të dhëna të shkurtura në temën tumoret e kockave, njëri temë cila u ligjerua në takimin profesional të mjekëve shqiptar të Maqedonisë që u mbajtë në Strug. Në ndërkohë, ne juftojmë që të qëndroni me programin tonë dhe të ndiqni intervistat e radhës. Në vazhdim të keni mundësi të ndiqni një intervistë të shkurtur me doktoreshën Nadire Kërtusha nga Shqipëria, është infektologe, dhe me cilën përveç se do flasim për rëndësinë e këtij takimi dhe si ajo e vlerëson këtë takim të mjekëve këtu në Strug që po mbahet, do flasim edhe për sëmundjet më të shpeshta infektive, cilat janë ato, me theks të veçantë sezonale. Doktoresh? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jam shumë e lumtur që unë pothuajse çdo vit marr pjesë në këtë takim. Është një takim mjaft të frudhanës, mjaft me të reja të fundit. Kemi shkëmbime, eksperiencë midis kolegëve, mjekë të Maqedonisë, të Kosovës, të Shqipërisë, dhe temat janë mjaft interesante. Kështu që secilit nga ne mjekët i duhet ky takim dhe shumë takime të tilla të këtij lloji, në të cilët me fjalë bëjmë diagnoza diferenciale të smurve, marrim të reja të nga secili nga neve. Pra është një takim që na shërben shumë në punën tonë. Temat ishin të larmishme, doktoresh, cilën do i kishit veçuar apo për ju gjitha janë? Jo, në fakt tema kishte shumë dhe për fatin tim, unë jam infektivologe, për fatin tim kishte edhe shumë tema nga sëmundjet infektive dhe nga preparatet që përdoren për sëmundjet infektive. Tema interesante të cilët janë shumë aktuale për periudhën që kalojmë. Përmendët pak më përpara, për shkakun sëmundshmërinë më akute ose më evidente në këtë sezon, janë diaret kronike, gastroenteritet, pra çrregullimet gastrointestinale. Dhe pikërisht këto çrregullime gastrointestinale shumicën e rasteve mjekohen vetëm me probiotik, që u tha dje në temë. Pra janë të ndërthurura shumë mirë temat që referohen me patologjit aktuale që janë për sezonin. Doktoresh, theksua disa nga problemet më të shpeshta sezonale ose problemeve shëndetësore që tangojnë traktin respirator, traktin gastrointestinal dhe kashtian dhe respirator. Cilat janë konkretisht, do me thanë, ato dhe pse konkretisht faqen? A ka të bëjë kjo ndoshta me ndryshimin e motit, adaptimi i organizmit për dhe gjatë konsumimit të ushqimit tani më, gjithashtu edhe ushqimi ndryshon apo jo, konsumimi i ushqimit e kështu me radhë. Shuari? Në këtë sezon më shumë janë sëmundjet respirator, traktit respirator që ju e përmëndët, i fjallë shkon të amanet, atje si shtemi në shkon dhëmbi ku dhe mdhëmballa. Janë ato më shumë tani të sezonit, të gastrointestinalit ose të traktit të gastrointestinal, sa po i kaluam dhe janë pak më të radha. Të gjitha lidhen me motin. Pjesa që moti fillon freskohet, ashtu prek traktin respirator, janë virozat respiratore që janë shumë të shpeshta në këtë periudhë, i asim si tek fëmijët e vegjel, ashtu dhe tek moshat e rritura. Gjithashtu, nuk pavarësisht se koha ka fillu të freskoj, nuk mund të themi që nuk ka dhe çrregullime të traktit gastrointestinal për arsye të ndryshimit të temperaturës. Por më shumë në këtë periudhë janë virozat e stinës. Nuk e di këtu, nuk e dëgjova në fakt, sepse ndoshta ka qenë në një temë që unë kam marrë pjesë në vend tjetër,
për vaksinat që bëjmë, neve në Shqipëri kemi filluar vaksinat të paktën për personelin shëndetësor, vaksinohet komplet personeli shëndetësor falas. Kundër gripit? Kundër gripit. Edhe që ne kemi filluar, bile ndoshta edhe është trumbullaksuar. Kështu që me fjalë pikërisht kjo përkon me virozat e stinës. Vaksina gripit duhet të fillohet për para virozave të stinës, pra të paktën fillimi mesi shtatorit duhet nazentet filluar dhe neve i kemi filluar, kështu që kur fillon tani me fjalë që fillon tetori, nëndori që kohërat ftohen më shpejt, njerëzit janë në ambiente të mbyllura, ai që ka grip nuk para e ruan shumë veten dhe mund të shkojë në një restorant, në një klub, në një kinema dhe aty mënyra infektivit është shumë më e thjeshtë për të gjithë pjesën tjetër të popullsisë. Kështu që pikërisht njerëzit në këtë periudhë duhet të ishin të vaksinuar të gjithë për të ruajtur nga këto viroza të stinës, janë shumë të shpeshta në këtë periudhë. Atëherë si mund ta dimë neve faktikisht nga se po flasim domethënë për sëmundjet infektive, janë të një paletet të gjëra, po jo, dhe këtu gripi, po shpesher ne ndoshta mendojmë se kemi grip, por faktikisht jemi të prekur nga ndonjë infekcion, nga këto e ndan mjeku familjes ose mjeku bazë. Pa tjetër që pacientin në këtë periud nuk duhet ta neglizhoj, qovë dhe një viroz të stinës, duhet të drejtojt pa tjetër tek mjeku familjes, pa tjetër. Ajo është hapi par, ajo është baza par ku mund të shkoj. Mjekë të familjes tani ne kemi mjaftë të specializuar, mjaftë të zotët, janë në gjendje të japin shumë mirë, qoftë këshillat për andaluse, qoftë dhe në qoftë se ka nevoj për mjekime. Asnjëherë gripi nuk duhet mjekohet me antibiotik, në qoftë se është thjesht grip ose viroz. Ato pastaj probleme të tjera. Po problemet e tjera pastaj i përcakton mjeku familjes. Nëse mjeku familjes shef që ka një komplikacion pak më të rëndë se sa viroza ose një inflamacion të rrugëve të sipërme firmare, siç mund të jenë bronkitet, mund të jenë laringitet ndonjëherë, atëherë mund t'i drejtojë ke specialisti dhe në atë kohë pastaj është faza e dytë e përdorimit të antibiotikëve, nëse ka kaluar thjesht vetëm viroza. Kur mund ta dim ose kur është momenti? Shpeshherë doktoresha më mërmendja se e dini se pacientët qytetarët i neglizhojnë këto simptoma dhe mundohen vetë në shtëpi të trajtohen me lëngje të ndryshme, me gjëra, me çajra, me barra të ndryshme, pa u konsultuar me mjetin. A mund të ketë këtu ndonjë komplikim? Tani, virozat e stinës fillimisht mund të mjekohen, jo të mjekohen, por mund të përballohen ose mund të parandalohen me çajrat të ngrohtët, me këto çajrat bimor që lërojnë rrugët e sipërme të frymarrjes nga pak sekrecione që mund të kemi nga hundët e gjitha. Por në qovë se do të shihet që një viroz zjatë më shumë se normale, viroza normalisht një viroz e thjeshtë sinës zjatë 3-4 ditë. Në qovë se do të vazhdoj këshu dhe do të vazhdoj me temperatur, me kol, me fenomene të rrufës, pa tjetër që do të drejtohesh ke mjeku dhe vetëm ai duhet të japi barnat. Absolutisht pacienti nuk duhet marri barnat, sepse neve na ndodh tek neve që barna mund t'i japi dhe farmacistja ndonjëherë. Edhe këtu ndodh. Kjo është gjëja më e gabuar. Farmacistja në asnjë mënyrë nuk duhet t'i japi ilaçe pa recetën e mjekut dhe pacienti duhet të jetë i ndërgjegjësuar. Tek farmacia mund të shkojë thjesht për në një antisimptomatik, si themi ne për kollën, për temperaturën, për gjë. Po kur për barna, për antiinflamator, për antibiotik, ato ja duhet të jepen vetëm nga mjeku bazë ose nga mjeku specialist nëse pacienti ka shkuar drejt ke mjeku specialist pastaj. Pse konkretisht duhet nga mjeku? Nga se asesi si duket nuk po e kuptojmë. Jo vetëm i njëjti problem që ngjaten në Shqipëri edhe këtu. Është një problem. Kam idenë që e kemi diskutuar dhe radhën tjetër bashkë. Problem shumë kryesor në të gjithë botën tani është rezistenca bakteriale. Rezistenca bakteriale vjen nga marrja pa kritere antibiotikëve. Absolutisht antibiotikët duhet të kenë kritere e veta bazë. Sepse kjo është në të keqen tonë. Me fjalë, nëse rezistenca bakteriale do të vazhdojmë me këto ritme, atëherë neve jemi ato që do ta vuajmë. Neve nuk do të gjejmë një antimikrobik të përcaktuar, të saktë për të mjekuar çfarë do lloj infeksioni, qoftë të pacientëve, qoftë familjarëve, po qoftë të tonë në fundifare. Kështu që patjetër që çdo gjë duhet bëhet një antibiotik, duhet të jepet sipas spektrit të tij që vepron. E para, e dyta, asnjë antibiotik nuk duhet të jepet në një periudhë, një ditore, dy ditore, mbaron temperatura dhe hiqet, dhe asnjë antibiotik nuk duhet të vazhdojë më shumë se periudha që duhet. Pra kjo është e përcaktuar, këtë e përcakton mjeku, sepse mjeku është ai që din efektin e antibiotikut, ndaj kujt vepron ky antibiotik dhe kozjatin e antibiotikut. Pra, të gjitha këto bëjnë që pacienti të mjekohet më mirë dhe të ruhet nga rezistenca bakteriale.
Ndërsa, tani të shofim se kush krej do në japë deklarata, ose thënë më ndryshe, do mundemi dhe do kemi mundësi ti intervistojmë nga se, si që përvëreni, do me thënë jemi në një takim profesional dhe mjekët jo që nuk duan të japin këshida dhe rekomandime në adres të juaj, shikues të ndruar, po me gjithat janë këtu në pyetje një sër, një numëri madhi ligjeratave dhe normal që do mjekë ka ardhur këtu për ti ndjekur ato. Këtë takim e pasuruan edhe ligjeratat e specializantëve të rinë. Këtu pranë me e kam doktoreshën Valvita Reqi, edhe pak do themi lirisht oftalmologe, nga si jeni aty ka fundi specializimit. Doktoreshë, prezentuat edhe ju një temë para kolegve të juaj, konkretisht cilën temë? Ishte tema në lidhje me endoftalmitin, është inflamacion i brendshëm i syrit, edhe rëndësia e tij qëndron për shkak se lënë dëmtime në shikim. Është një komplikim që ndodh pas ndërhyrjeve kirurgjikale në sy, relativisht i rrallë, megjithatë është i rrezikshëm sepse mund të shkakton humbjen e prerëshme të shikimit. Pata një rast, në fakt një pacient që ka ardhur tek neve nga një qendër tjetër spitalore e komplikuar me endoftalmit. Atëherë kështu, do me thënë, jeni specializante. Po. Shumë shpesh do ju kemi edhe specialiste, por çfarë do të thotë për ju mbajtja e ligjeratëve para specialistëve, pastaj edhe kemi edhe docent këtu, kemi edhe profesor doktore kështu me radhë, edhe më në moshë, po edhe ekspert fushave të ndryshme. Çfarë do të thotë kjo për ju? Është një satisfaksion i veçantë. Është edhe një përgjegjësi e madhe të dalësh si unë si një specializant e re të dal përpara mjekëve, doktorave të shkencës, profesorëve të cilët neve na mësojnë. Më thënë është një barrë e madhe për të marrë këtë përgjegjësi, megjithatë shkenca, dikush që dëshiron shkencën përballet edhe me këto vështirësi dhe këto janë vështirësi që ne duhet ti përballojmë. Edhe të jep një kënaqësi të veçantë të prezantosh përpara atyre që ti të mësojnë, të edukojnë gjatë rrugës tënde profesionale. Patë të mësojnë tema tjera? Po, gjithkohës. Po. Temat janë të ndryshme në këto takime, më thonë përfshin këto drejtime të ndryshme të mjekësisë. Edhe është një njohuri, një marrim njohuri të vazhdueshme nga këto takime. Edhe si vjetë shikues të nderuar, si zakonisht patëm poster prezantime. Ne vendosëm që pasi ti shofim dhe ti të gjojmë, të trajtojmë temën e doktoreshës Anila Belqishta, nga se kishte të bëj me një temë e cila më mërmenja që është mjaft aktuale momentalisht, bëhet fjalë për preventivën për gripin, duke ditur se jemi në sezonën e gripit, ne vendosëm që të trajtojmë, domethënë dhe të promovojmë ose të prezantojmë mu këtë poster paraqitja, po si do i kishit thënë një urë, në doktoresh? Faleminderit, do me thënë bëhet fjalë për Sentinel mbi kyrjen, cila është një bashkëpunim e shëndetit publik, institutit të shëndetit publik me organizatat private shëndetësore, ku në mbi kyrje ka filluar prej vitit 2014 dhe vion deri tani 2017-2018, neve ordinanca mediars, do me thënë është një ndër 14 qendrat ku pacientët miren si bazë dhe mbunojnë gati se 1.7% të popullatës të përgjithshme të Republikës të Maqedonisë, e cila është si statistike mjaftueshme për të vënduar rregullat e përgjithshme se si cilat masa preventive duhet të miren në periudhën e sezonës të gripit dhe sezonave dhe periudhën jo sezonale të gripit, gjithësisht të infeksioneve akute respiratore. Sentinel mbi kyrja paraqitet si shtesë, mjet shtesë në mbi kyrjen e rregullt të cilën e bën Instituti i Shëndetit Publik për sëmundje akute respiratore dhe të gripit. Aty ne deri tani që kemi kontribuar, kemi arritur se shumica e pacientëve të cilët janë kalojnë sëmundje në këmbë, në mënyrë asimptomatike nuk arrin të regjistrohen nëpërmjet sistemit të rregullt dhe pikërisht këtu e ka gjetur Sentinel mbi kyrja veprimtarinë e saj për ndjekjen edhe për me ardhë deri në informimin më të saktë, pastaj vërejtjen e incidencës, vërejtjen e tipit të viruseve të cilët jenë aktual në atë sezon, si dhe marja e masave të sakta preventive. Diçka tjetër të cilën mund të shtojmë është se në periudhën të sezonës të gripit, mëse shumë ti
kapen kolektive të cilët janë prej 15 deri në 39 vjet dhe prej në 39 deri në 65 vjet, ndërsa në periudhën jo sezonale kapen fëmijët prej 0 deri në 4 vjet dhe prej 5 deri në 14 vjet. Pikërisht kjo është për shkak të fluksit të lëvizshmërisë dhe si qëndrim mjekët e primar, të cilët miren me preventivën, e fituan se kolektivet të cilët janë në vendet të mbyllura, zakonisht e vërtetuan teorinë se vendet të mbyllura janë një ndër hapsirat të mundshme dhe të voliqme për zgjerimin e infekcioneve akute respiratore. Nisa i përket traumave të kokës tek fëmijët, ata janë shumë të shpeshta edhe janë me intensitetet të ndryshme. Ato duke filluar nga të porsalindurit, që mund ndodhi një aksident për shembull ti bjerë nënës nga duart ose mund të bjerë gjyshes nga duart ose një personit komplet tjetër fëmijë me fëmijë, domethënë fëmia e merr fëmijën duart. Edhe shpesh bëhen edhe objekt lëndimi edhe këta fëmijë që sapo fillojnë lëvizin me ata domethënë ndihmesat për të lëvizur në për shtëpi brenda gjë me rrota. Ashtu me rrethet lëvizshë. Po, dhe lëviz, po. Edhe aksidentohen duke rënë shkallëve, duke rënë objekteve të ndryshme, duke u përmbysur objektet mbi fëmijët. Pastaj vjen një grup fëmijësh të cilët janë parashkollorë që ndodhin edhe nëpër çerdhe, aksidente ndodhin edhe nëpër terrene sportive, domethënë kështu, amatere dalin një grup fëmijësh, lozin në rrugë. Dëmtime ndodhin shpesh edhe aty, pastaj kemi këta, zonë që janë në shkolla, domethënë kemi aksidente nga shkollat. Pastaj vin një grup fëmijësh janë në shkollat e mesme. Pastaj kemi edhe këta lëndimet e fëmijëve që merren në sport. Po me rëndësi është këtu të potencohet se këta lloj dëmtimesh janë përgjithësi ndodhin me tre mekanizma. Do të thotë koka në lëvizje, trupi qëndron në vend, fëmija shkon godet trupin. Pastaj kemi mekanizëm tjetër është për shembull fëmija është në vend vin një objekt e godet fëmijën, drejt të drejt në kokë, po mërmenja dhe... Po pra, fëmija rinë në vënd, vinë fëmija tjetër e godet, edhe ma e rënda që është ajo që edhe koka e fëmijës është në lëvizje, edhe objekti që vjen drejtim fëmijës është edhe ajo është në lëvizje. Edhe inercioni, dhe më thënë ajo forca goditse e dy trupave, është gjithmonë është me pasoja shumë të rënda, nuk përjashtohet mundësia, dhe më thënë që tjetë edhe me pasoja fatale. Pastaj, ka edhe edhe lëndime që janë aksidente me makina, që makina e godet, ose për shumë, është fëmija prezent në makinë. Ne si në repartin neurokirurgjisë për në spitalit klinik të tovës, përbalimi, do më thënë, breda ditës kemi shumë problemet të tila, kemi shumë... Pra ndaj e zgjodhët nuk e tema. Po, pra. Është një diçka që, do më thënë, është një loj edukate që do të kenë si fëmijë, ashtu edhe fëmijë, edhe prindërit, edhe shkollat, edhe qerdhet, që të jenë shumë kujdesshëm ndaj fëmijëve. Biles javës fundit tash kemi pas një rast shumë interesant që quhet ping pong fraktura. Një frakturë shumë karakteristike, shumë e rrallë. Edhe na i sjelli një fëmijë me një lëndim. Fëmija ishte 7 muajsh, nëse zgaboj. E sjellin prindërit në spital. Edhe është një situatë shumë interesante ku kocka e kokës, do të thënë konveksiteti i jashtëm kalon nga brenda. Ajo është, do të thënë, kockat janë shumë të buta, edhe nga goditja nga një objekt, kocka kthehet në kundër. Aty është i pashmangshëm intervenimi kirurgjikal. Edhe fëmia ishte në një gjendje relativisht të mirë, po kemi edhe raste tjera për shkak ku kemi frakture impresive, kompresive, ku janë me gjakosje, me hemorragji të brendshme, me hematoma subdurale akute që janë shumë, do të thonë, janë gjendje shumë emergjente ku fëmia duhet sa më shpejt hyjë në sallë operacione që shpëtoj jetën. Pastaj kemi këta frakturat lineare që më shpejt i takojmë. Për shembull i ka rënë fëmia tavolinës me kokë, arzumbi tavolinë, edhe vinte ne i trajtojmë, i bajmë spital për një kohë gjatë, pastaj janë këto sindromat komocionale që gjithmonë shoqërohen me këta me fraktura. Për ta kuptuar më thjesht, sindroma komocionale është një gjë popullore një si tronditje truri. Do të thotë fëmia ka shenja të vjedhurave ose mund të vjedhi, ka
ka shenja dekoncentrimi, ka shenja, do të thonë, fëmija bëhet i agjituar, agresiv. Këto probleme momentale, këto simptome që po i thoni, doktor, sikur ne shpesheri ja nashkalojmë, sikur nuk i zëmë si probleme po, serioze, apo? Ka tendenzë, do të thonë, gjithë familja, për shumë prindrit, hajtë se i kalon, hajtë se, do të thonë, bëhet mirë, se i, qësë kemi pa, vendosin bukë në kokë, vendosin ca lakra, e që të diqa të vendosin në kokë, edhe ne i sjedhin fëmijët aty. Edhe është të vërtet që i bëjmë, ato edhe i bëjmë, po, ajo është si, po, si metod populore më shumëti, por që sot në ditët e sotme nuk ka nevojë të bëhet një gjatë tjilë, kur që ajo nuk ndimon fare. Pjesë e pandashme e takimit profesional të mjekëve janë edhe mjekët e rinj këtu pranë meje, kam doktoreshën fizike, e cila është mjekë, domethënë, am mjekë familjare, por për nga mosha në fakt mjaft e re, por besoj se ka çfarë shton dhe çfarë thotë në aspekt rëndësisë së këtij takimi dhe ligjëratave që po i ndëgjon nga ekspertë të fushave të ndryshme të mjekësisë, nga profesorë kështu me radhë. Doktoresh? Po, përshëndetje. Do me thënë, si gjdo vit, është bë tash është takimi me rath i 22 të takimit mjekësor që mbahet këtu në Struk, është një takim mjaft i rëndësishëm, me që bëjmë një takim mes mjekëve dhe specializantëve të lëmive të ndryshme, sa i takon shkencave të mjekësisë, është shumë profitabil, me që trajtohen, gjithësisht ligjërohen temat aktuale dhe tema të lëmive të ndryshme, shumë aktuale që kove të fundit janë temat smundjeve kardiovaskulare, tema të diabetit, tema këto shumë të rëndësishme dhe kemi pat rastin të dëgjojmë nga profesor shumë të mirë, tema mjaftë të mira dhe normalisht që janë në dobin tonë si mjek të mjekësisë familjare, që ne shumë shpesh ballafaqohena, me që pacientët stacionin e parë të qasjes e kanë mu me, do me thënë, bashkë me mjekun anë, po, kuptat. E ajo në ndimon që, do me thënë, të zbulohet në kohë që dhe të parandalohet smundja, kuptat. Doktoresh, nëse ju shofim kështu, jeni një mjekë e reja, po jo, sa e keni problem që gjatë kontrolimit të pacientëve, ti bindni ata se edhe ju jeni mjekë dhe ju mund të diagnostikoni ndonjë smundje dhe a ju ka shku ndonjëherë mendja si mjekë e re të kërkoni domethënë pse jo nga shoqata që të mbahen domethënë disa ligjërata se si një mjek i ri duhet domethënë ti ofroj dhe ti bind pacientët se edhe ne jemi mjek. Edhe pse nga mosha të rinj. Pyetje bashkë me vend, ballafaqohemi shpesh, me që normal pak pamja, normal unë kuptoj se edhe fillimi i eksperiencës dhe karrierës është shumë do të thotë. Dhe në fillim është i rëndë me qëllim edhe kur ballafaqohesh me pacientët edhe vet pamja e parë kur është pak më të re ka sikur atë pak me një fjalë, si kur edhe pacientët tërhiqen, po me kalimin e kohës, kur vinë një herë, dy herë, dhe të mësonë, dhe pastaj, si kur ato komplekset i largojnë dhe bashkëpunojnë me mjekun. Fillimi është i rëndë, nuk mund se themi jo, edhe zakonisht e kanë si kur atë rezerva ndaj mjekve më të rinj. Normal se përvoja e bën vetë, as mund themi se nuk është. Duhet edhe për mjekët e rinj apo stafat kemi ndonjë ligjërat të ktill në këto takime? Mendoj se po. Do duhet që edhe ne si mjek të ri të kemi, domethënë, të marrin iniciativë, të mbajnë ligjërata dhe domethënë të shprehin edhe ata interesimin sa u takon lëmive, disiplinave të shkencave. Nuk kemi ligjërata nga mjek të rinj, nga se kemi, por e kisha idenë ose fjalën, a mendoni se duhet ndoshta strikt të keni një temë dhe të dëgjoni se si mundeni ju t'i bindni pacientët, se edhe ju jeni mjek dhe se edhe ju mund t'i trajtoni ata. Po, po, mendoj se është arsyeshme që të mbahet një lloj ligjërate aty, që edhe të jetë pak t'ju lehtësohet mjekëve të ri, domethënë edhe ajo sa i takon punën praktike me pacientët edhe ato, thjesht edhe pacientët ta zdrojnë poshtë me një fjalë atë bindje ndaj mjekëve të ri. Nëse dorën zemër, edhe ju ndoshta si mjek të rinj e keni rënd, apo jo të fitoni fillimisht vetbesimin apo? Normal, shumë është mos po gaboni, mos po japni. Normal, çdo herë sikur rish me një lloj konsultimet akoma. Po, po, gjithsesi se ekzistojnë konsultimet, po normal fillimi ka ato vështirësitë e veta. Po shpresoj se me kalimin e kohës gjithçka
dhe ecë në rregull. Sa është e vërtetë që buzëqeshja shëron pacientin? Është e vërtetë, është e vërtetë. Jam mirë që nuk ju mungon buzëqeshja. Faleminderit shumë. Shohim tani se si profesor Gjeladin Çeka nga Shqipëria vlerëson këtë takim profesional mjekësor të mjekëve shqiptar këtu në Struge. Më pas do mësojmë edhe rreth ligjëratës të cilën profesori e ligjëroi para kolegëve të tij. Profesor, fillimisht faleminderit që ndatë kohë edhe ja që do kontriboni që të realizojmë edhe këtë emision të provitës. Faleminderit. Unë kam kënaqësinë që jam në këtë aktivitet të ishte dytë në konferencë së dytë të mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Dhe kënaqësia shtohet për faktin se më ka rënë rasti të jem për të disa të herë në këto takime dhe të njoh kolegët e mi që të Tetovës, të Strugës, të gjithë zonave të Maqedonisë, po pse jo edhe të Kosovës dhe Shqipërisë, dhe bashkë me ta të kontribuojmë në tematika sipas mbarësisht të konferencës. Kjo e sotmja, pa dyshim, ishte një konferencë e cilë vazhdojnë me sukses të plot në opinionin tim, një konferencë multidisciplinare, e cila përfshin fushat të gjërat të mjekësis, përfshirë pa dyshim të rriturit dhe fëmijit dhe moshën e tretë. Unë jam mjek i laboratorit në Tiranë, profesori mjekësis laboratorike dhe imunologjisë një kohësisht, dhe profesori mjekësis në Fakultet Mjekësis Tiranës dhe këtu në të tovë prej shumë vitesh, që në temelim madhje. Dhe kam kënaqësinë që në aktivitete ndër vite të konstatoj jo vetëm shtimin e pjesëmarrjes së mjekëve shqiptarë të Maqedonisë apo gjithë trevave të tjera shqiptarëse, por edhe të lëvrimit të temave gjithnjë më të thella, gjithnjë më kërkim. Duke qenë kështu, kjo edhe ne na obligon që të prezantojmë tema të tilla. Ajsa në këtë kuadër unë për shkak të rastit prezantoj një punim në cilësinë e një studimi të mirëfillt që ka zgjatur gati 5 vjet në Tiranë dhe që presupozonte vlerësimin e një tregusi laboratorik në personat në fëmijët e vegjël me astëm. Imunoglobulina të klasës IgE tek fëmijët e vegjël dhe rolin që ka identifikimi i vlerave sasiore të kësaj imunoglobuline në serumin e fëmijëve që dyshohen me astëm bronkiale. Duke dhënë kështu një kontribut optimal në kuadrët të gjithë diagnozës të tyre të fëmijëve, mundësisht diagnozës etiologjike, pastaj vazhduar pastaj me IgE specifik apo testet e tjera specifik që garantojnë pastaj edhe suksesin. Kam shumë dëshirë të them që ose të dëshiroja shumë që punimi tim të ishte i përfshirë të integruar në punimet e kolegëve të mi dhe të ishin komplementar me atë garancinë që ndër vite që do vinë brezi, jo vetëm brezi joni mjekëve me eksperiencë po themi optimale, por edhe më të rinjt, po ashtu të kishin sukses në këtë. Unë përshëm kam kënaqësinë që të takoj këtu jo vetëm përfaqësues të brezit tim, pra të gjitha trevave shqiptarëse, por edhe një gjeneratë të tërë studentësh shqiptar të Maqedonisë, që kanë mbaruar studimet në Fakultetin e Mjekësisë të Tiranës apo këtu Tetovës, ku unë kam pas rastin i kem patur student, prej cilëve shumë prej tyre dhe student dalluar deri në shumë të mirë. Dhe kënaqem kur i takoj në këto aktivitete, i takoj të kësa referojnë, e pse jo për nostalgji, kënaqë. E ligjërojnë, e? Patushim, të referojnë, e ligjërojnë pra, por edhe pse jo dhe për nostalgji, të kësa më thonë, profesor, në një dhe mund mos e mbaj mend, a mund bëjmë një foto bashkë se kemi pas pedagog ka qërë. Pra një garanci që mua më gëzon shumë, në është edhe mosha është që ma bën një gjithë të tilë, por sinqerisht jam shumë i kënaqur. Çka mendoni rreth temave tjera, profesor? Këtu u përfshin tema nga pediatria, nga psikiatria, por edhe nga kardiologjia, pat një sër tema. Sa mendoni se ndoshta eventualisht do duhet ndoshta edhe ndonjë temë tjetër të trajtohet, varësisht nga problematika apo varësisht nga kërkesa e mjekëve, se vlen të theksojmë se këtu përveç, domethënë, mjekëve kardiologë, interniste, kështu, kemi edhe profile të ndryshme të mjekëve tjerë, do thotë, po sikur nuk prekën disa nga tema. Shiko, pa dyshim që mund të ketë vend për shtim tematike, dhe unë mendoj që duke qenë se këto janë konferenca të përvitshme, me siguri shoqata e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë konstaton ndër vite ato tema që nuk rrifen apo nuk lëvrohen në një konferencë aktuar. Dhe në vitin pasardhës me siguri jep më shumë rëndësi.
Por në çdo rast, unë mendoj se tematika për shembull e sëmundjeve kardiovaskulare, që me drejtë zgjuar një vend të rëndësishëm këtu dhe u lëvrua me shumë kompetencë, dhe unë e vlerësoj posaçërisht nga këndvështrimi i mjekut specialist laboratorit, zonë një vend të rëndësishëm edhe për vetë smundshmërinë. Ne mjafton të themi që sëmundjet kardiovaskulare janë si shkak, ose aksidentet kardiovaskulare janë si shkak i gati 50% të vdekjeve në botë. Pra, është rëndësia e këtyre sëmundjeve është padyshim e madhe. Mosha pediatrike, zonë rreth 30 apo 35% popullatës që gjithashtu gjeten vend apo janë parashikuar në ato sesionet e pas ditës akoma dhe të nesër. Apo sëmundjet psikiatrike që pritet për rreth 20-25%, madje deri 30% e popullatës thuan që thuhet që kanë qasje apo shenja të caktuara të patologjive të sferës psikiatrike, të cilat u lëvruan me shumë sukses. Po është sëmundjet kirurgjikale. Natyrisht, duke qenë në konferencë multidisiplinare, pa dyshim që mbeten tema ose mbeten rubrika të pa prekura. Do parashikoja që viti që vjen apo viti që vjen e para. Dhe dyta, unë kam pas rastin që edhe para dy javë është isha një konferencë të i niveli të krasushe me këtë në Universitetin e Tetovës, ku gjithashtu shumë nga këto kolegët që janë tu, ndoshta të tematika të tjera rrafën një pjesë të temave që nuk janë rrafur tu, ndoshta, unë nuk e di si e kanë organizuar organizatorët, por kam përshtypjen që mund të ketë një mirë organizim ku disa tematika që nuk janë rrafur këtu, të janë rrafur në Universitetin e Tetovës. E pse jo? Pastaj unë vi sot nga Tirana, ndërkohë që dje edhe sot në Tiranë vazhdon një konferencë e sëmundjeve kirurgjikale në Tiranë, ku patarasin takoj kolegë nga Tetova dhe nga pjesë të tjera të Maqedonisë shqiptare që marrin pjesë me punimet e tyre në Tiranë. Pra, ne jemi sot në kushtet kur kena më shumë mundësi se sa një konference vetme që ka qenë dikur, që kur e kujtojmë, mirësht mos e kujtojmë atë, por pa dyshim kemi gjithmonë më shumë punë për të bërë. Por, ajo që unë besoj dhe që kam shumë dëshirë apo shpresoj më tepër, është se përveç kontingjentit të mjekëve shumë të mirë që unë kam raste të njoftu edhe me eksperiencë pa dyshim, është një kontingjent mjekësh të rinj që kanë mbaruar kryesisht në Tetovë, por edhe në Tiranë, edhe në Shkupin pjesa për gjithë, që po specializohen, dhe në opinionin tim, këto janë perspektiva e të ardhshme, këto janë që do të bëjnë hopin, do të bëjnë atë mrekullin dhe që ne, përfaqësuesve të brezit, po themi, afër të vjedhës, do kënaqim të këtë të dëgjojmë ato. Sa i radhe kaq, profesor, shpresoj se sërish do ju takojmë, dhe ndoshta pse jo ndonjëherë që kemi edhe në emisionin tonë të drejtë për drejtë për vita. Unë ju falenderoj për intervistën dhe pa dyshim ju premtoj juve ato që i premtova dhe konferences që sa të kemë frymë do marë pjesë në këto konferenca, si kurse do marë pjesë si pedagogë në Universitetin e Tetovës, ku japë mësim prej 20 vjetësh. Ma dje, po ju them një sekret që është të shatë ndaj me i media në Tiranë, në fakt, po ju them juve këtu, që duke qenë prej 20 e sa vitesh këtu pjesëmarrës në shumë aktivitete pra pedagogike dhe shkencore, kam ideuar një projekt ku të përshkruaj një rrugë historik të bashkëpunimit të pedagogëve dhe mjekëve shqiptarë të Tiranës, të Shqipërisë, në bashkëpunim me kolegët tanë të Universitetit të Tetovës dhe të gjithë mjekët këtu dhe do zoti që do të gjejë dritë botimin në një kohë caktuar. Dhe do e gjithashtu do e promovoni edhe tek programi jonë, ma mirë me një, apo? Shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit. Kaq edhe për sonte shikues të nderuar nga Struga e Bukur, ku Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë ka realizuar takimin profesional të mjekëve të 22 me radhë me karakter ndërkombëtar. Me shpresë mbetet të kënaqur nga kjo që ju ofruam ne në emisionin Provita, unë ju përshëndes, por pa haruar të falenderoj vetë Shoqatën e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, e cila nuk e ndan, domethënë, emisionin ton Provitan ose nuk e lën pa ftuar programin tonë gjatë realizimit të këtyre takimeve tashmë, si që thashtë, 22 me radhë. Falemdrimi shkon edhe në adres të juën që ku e së të ndruar, nga se edhe ju qëndroni këtu zakonisht me emisionin Provita dhe në ndiqni. Pra, mirë mbetëshi dhe mirë u pafshim të në arshme.